Okej, okay, jemi sërish në At The Movies në këtë pjesë të dytë të programit, ku në fakt ne i dedikohemi një teme, flasim për një film kult, biseda jon, po themi, ndryshon nga e premtja në të premte. Sot kemi vendosur të flasim për filmat motivues. Janë shumë të tillë, inspirues, motivues, quajeni si të doni, që shpeshherë luajnë një rol të rëndësishëm, po themi, në atë përditshmërinë tonë. Nuk mund të them se na ndryshojnë jetën, ë? Arta, nuk e di nëse të ka ndodhur që na ndryshojnë në momentin që i shikon dhe pasi mbaron filmi, thua, unë do ta bëj këtë, po pastaj fillon edhe zbehet pak dëshira, po ka një person të cilit nuk i zbehet dëshira, vetëm që ndoshta ka parë shumë filma dhe ka lexuar libra, po është kthyer edhe një trend në rrjetet sociale, po në fakt shumë. Nuk është kjo arsyeja që e kemi ftuar, po me thënë të drejtën na ka bërë shumë përshtypje sepse kur vjen fjala tek rrjetet sociale, tek TikToku, na vijnë gjithmonë ndërmend budallëqet e shumta që ne shohim aty nga mëngjesi deri në darkë. Do t'i që së fundmi kemi zbuluar një akaunt shumë interesant, fakt që me disa histori shumë të vogla, të shkurtra, por me një mesazh shumë të bukur, na thon shumë gjëra. Ju rekomandoj mëngjes drek dark. Blendi Salaj, mirë se vjen në program. Blendi Salaj është po mirë se gjeta një herë. Hajde të frymëzojmë rradhë. Është kënaqësi që jam me juve. Po ju dëgjoj në makinë pak më herët, kështu që është ku diun si sikur ke dalë nga shpella, tani jam këtu. Dhe është këndshëm. Faleminderit që je këtu edhe që gjete kohën tani. Të kemi dëgjuar shpesh herë se kjo e rrjeteve sociale është një gjë krejt e fundit edhe po themi ndoshta më pak e rëndësishme, po pse zgjodhe pikërisht këtë mënyrë ndoshta për të përcjell këtë lloj gjëje ku ti po themi atë profilin tënd mund ta kategorizoje në 100 forma të ndryshme. Pse zgjodhe këto historitë motivuese? Po më pëlqen sepse më bëjnë përshtypje mua vet në fillim. Jam duke kaluar, e kam thënë këtë madje këtu në program pak më herët. Jam duke kaluar një fazë, shpresoj të mos jetë një fazë, në fakt jetë më e qëndrueshme se aq stoike, që është një filozofi e lashtë, që vjen nga Greqia dhe Roma e lashtë, shumë e thjeshtë. Është një mënyrë për të jetuar, për të qenë jo i pandjenja, stoike se keq kuptojnë ndonjëherë si pandjenja, stoikët qajn, fjala vjen. Mark Aureli, perandori i Romës, keni parasysh plaku me flokë të bardha tek filmi Gladiatori, ishte është po. Stoiku par excellence, nëse do thoshim kështu, stoiku kryesor, ai ka lënë edhe shënimet e vet atje. Dhe na mëson që ta marrim jetën duke qenë të rrept me veten, të lehtë me të tjerët. E të mos lëmë për shkakun që gjërat na bezdisin shumë, sepse për shkakun se ne ka një tjetër thotë, ne vuajmë më shumë në përfytyrim sesa në të vërtetë. Për shkakun kur ti e lën një gjë që të ngacmoje, të bezdisë, ai tjetri as nuk e di fare, ëh, që të ka bezdisë ti rrit gjithë ditën, thotë si mos thaj, të lafin ashtu, e ti po i bën keq vetes, sepse thonë gjërat nuk janë as të mira as të këqija, ato thjesht janë. Dhe ti i bën ato të mira ose të këqija, kështu që është një mënyrë pra, që e lexon nga pak çdo ditë dhe mua m'pëlqen edhe mendoj që është diçka për të ndarë me të tjerë dhe duke parë që janë njerëzit në Instagram shumë që i konsumojnë këto videot, shumë thash po përshtatem unë me ta, po shkoj në këtë formë. Dhe për të qëndruar edhe pak përpara se të kalojmë tek filmat, tek kjo puna e rrjeteve sociale, kam përshtypjen që është edhe një thyerje tabuve, se ne mendojmë që po të krijojmë një kontent cilësor në TikTok apo diku tjetër nuk do të ecë, nuk do të na shohë njëri. Dhe kam përshtypjen që është e kundërta, pra kemi edhe të rinj që po themi janë të etur për të marrë këto shërbime. Edhe që ripostojnë pafund, Blendi. Pra nuk mund t'i kategorizojmë të gjithë që kush është në TikTok, po themi, nuk kanë çfarë për të bërë edhe shkojnë aty për të luajtur budallë. Absolutisht, vërtet. TikToku gjë që nuk pëlqen për shembull është ka këto trendet. Ku ti duhet bësh gjën që bëjnë të gjithë. Domethënë dublon, ku ti unë është zëri i X e dini ju, se funksionon kjo. Edhe pastaj bën atë viralen edhe bën të gjithë një të njëjtën gjë. Un jam mbi 40 vjeç, nuk po them se sa mbi 40 vjeç, po jam mbi 40 vjeç dhe nuk më shkon do thosha që të bëj dhe un video virale duke bër atë që bëjnë gjithë. Atë do e rekomandoj edhe për moshatarët e mi, mos e bëjnë, se duken si hajvan të vërtet, qofshin gra apo burra, kur e bëjnë, po ky është thjesht opinioni im dhe mendosa tek këtë që thash nuk dua un të bëj, dhe gjëja tjetër është që është diçka e veçantë, është ndryshe. Dhe nëse është ndryshe, atëherë qendron pra në një mori ose në një det me gjëra që janë njësoj, janë të njëtrajshme, ti ke atë gjën tënde. Dhe ata që duan, qofshin pak apo shumë do të vinë atje. Dhe ta mendosh Blend që kush e di sa njerëz frymzon, se mund të jenë njerëz të tjerë të cilët vërtet mund të jenë duke kaluar faza të vështira dhe tek fjalët e tua gjen atë që vërtet kanë nevojë. Po kjo është shpresa, unë nuk shes asgjë. Unë nuk e shes këtë gjë, nuk kërkoj para, si fjala vjen, e ke parasysh? As nuk e interes, jo, po themi absolutisht. Kjo është, unë kam qejf ta ndaj këtë me njerëz, sepse njerëz dhe satisfaksioni im, kënaqësia vjen kur marr komente. Nga shumë njerëz, qoftë në TikTok ose në Instagram, qoftë për shembull Grimieria te televizioni X. Ëh, thotë, "Ej, sa bukur i ke ato gjërat, faleminderit." Kështu që njerëzit janë atje, janë duke kërkuar diçka dhe mendoj që jetojmë edhe në një kohë e cila është
plot me konsumerizëm, që është e varfër intelektualisht dhe mendoj që kjo është shumë e ngarkuar, ë, po themi me gjithë këto gjëra që kemi kaluar, që ndoshta tashmë nuk i kemi kaq pranë, por pasojat ndihen shumë kohë më mbrapa dhe padyshim që ne vazhdojmë të ndjejmë. Po, jetojmë në një periudhë, në një kohë ku materiali është mbi të gjitha. Edhe kemi haruar ndoshta edhe sesimin timit lumtur apo atë shpirtëroren. Po sepse ndikohemi nga ato, njerëz jemi, nuk është turp, nuk është keq, nuk është gabim që ndikohesh nga materiale. Pyetja është si e ruajmë ne veten prej kësaj. E un jam në një moshë tani ku mund të jap diçka, jam pak më i mençur. Ose ndoshta jo se jam, po kam qenë shumë budalla më përpara, kështu që tash jam më pak. Çdo vit ndihemi po, sigurisht më pak budalla, jam më pak budalla se më parë, kështu që kam se çfarë të tregoj nga edhe nga përvoja ime, kështu që është një mënyrë për të ndarë me njerëzit. Vetëm kaq. Për të kaluar tani pak tek kinematografia, a janë filmat po themi kaq të rëndësishëm dhe a luajnë po themi një rol të fortë tek njerëzit, sidomos që i kuptojnë edhe i duan filmat. Për të mbërritur pastaj tek ndoshta një listë vogël ose ndonjë film që do të na sugjerosh lidhur ndoshta pak me këtë gjën e motivimit dhe inspirimit. Po mendoj që janë, sepse kinemaja është diçka që penetron tek nuk ka nevojë të jesh profesor që shikosh filma, filmat u pëlqejnë të gjithëve. Domethënë filmat janë mjaft popullore dhe kjo mendoj që i bën ata, për shembull, ndërsa po flisnin ti, më kujtuan filmat e Rockit. Se si ne ishte ta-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 
në po them fillim vitet 90, mm-hmm. filmat e rockit ishin ishin fantastike edhe ata çunat e gozat që u ritën më vonë. Domethënë janë në ndikim tash, këto filma janë 40 50 vjet të vjetër pothuajse. Edhe kam përshtypjen se ende motivojnë. Çdo gjeneral po e kalon këtë që kemi kaluar edhe ne. Sot ishte dita e lindjes, më duket, ose vdekjes së Marlon Brando, që ka qenë në, mm-hmm. në filmin Kumbari. Po, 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 po. I 72-shit që festoi 50 vjetorin këtë vit, është domethënë është një film, po themi, mjaft i rëndësishëm dhe motivues për disa i dha atij çmimin Oscar, por në atë film ka qenë një djalë që quhet Al Pacino, që më çon mua tek një film që është shumë motivues, që është Arom Gruaja. Scent of a Woman. Mm-hmm. Po, ai fjalimi keni pasur artës ndër të preferuar. Po, po, okay, ka pjesën romantike, po domethënë po ç'a kemi? Kemi një kolonel i cili nuk shikon, është verbuar dhe ka vendosur t'i japi fund jetës në fundjavën në fundjavën Thanksgiving, Thanksgiving weekend, domethënë që është atje. Dhe merr të djalin Chris McDonald e luan mm-hmm. atë, që ta ndihmoj, meqë ai nuk shikon. Dhe ai djali është në atë patkesin që i kanë ndodhur, shokët ja kanë futur, mm-hmm. kolegjet do ta heqin, i vetmi që është i ndershëm atje, ai do ta haj. Dhe ky kolonel vendos, ai ka bër planin që do të bëj seks për herë të fundit. Ka marr pistoletën gati dhe do t'ja heq vetes. Ai do të vdesi në atë mm-hmm. fundjavë dhe vendos, jo, një sekond thot, unë duhet ta ndihmoj këtë çunin. Dhe shkon për atë fjalimin e famshëm që mbyll filmin, që është, domethënë, rrëqethës, po çfarë na tregon mbi vlerat e të qenit burr ose grua, mbi vlerat e treguarit vërtetës, të qëndruarit, mos epurit, mos lëpirit, të mos bërit, domethënë, atë që bëjnë të gjithë, atë që kërkojnë të gjithë, dhe është një film frymëzues. E gjithashtu romantik, edhe ka qenë shumë i qelluar, qoftë tek vajzat, qoftë tek djemtë. Po dhe një tjetër nuk e di nëse është në listën tënde, Dead Poets Society, edhe ajo është. Po, patjetër. Shumë i bukur, shumë i bukur. Patch Adams më përmendë, Patch Adams nga Robbie Williams, është një histori vërtet e një mjeku që punon me fëmijët dhe i bën ata të gëzojnë, bëhet si klon me ata, domethënë, to janë perë. Një film i ri që nuk është ndoshta nga këto bigët, po Manchester by the Sea që u publikua me të vëllezër Ben Affleck që nuk më vjen, ishte i trisht, po sa doja ta thoja, prandaj e cega këtë film që ndonjëherë nuk është të thënë që filmat inspirues të jenë me këta personazhe që arrin në jetë, bëjnë gjëra të bukura, ndonjëherë edhe një histori e trisht të frymëzon ndonjëherë, pra të bën që të dalësh nga ajo e jotja edhe të ringrihesh. Pra nëse edhe ti je në të njëjtën gjendje, kam përshtypjen që një film i trisht të bën që ti të zgjohesh edhe të mundosh ta ndryshosh realitetin tënd. Patjetër. Un kam qenë me çfarë fjalë tek ai qytetë, ajo qytetë që quhet Manchester by the Sea, aty kam jetuar. Është shumë e bukur, filmi ka qenë shumë, nuk e di, nuk e di. Shumë mirë, shumë mirë. Kështu që ka shumë filma që mund të motivojnë, po unë do të dija, prandaj e përmenda këtë pra që sepse ky e ka ato fjalimin, këto filma që kanë ato fjalimet në fund që mbajnë një qendrim, domethënë, mendoj që ato ndoshta nuk na ndryshojnë jetën, siç po thoshim pak më herët, por na ndryshojnë ne. Pak fare ka nevojë, nuk ka nevojë që të na ndryshojnë totalisht, domethënë nuk ndodh ajo që për shembull ti duhet i vësh vetes detyrë që të ndryshosh pozitivisht pak nga pak çdo ditë. Dhe kjo duhet të jetë një ndryshim realist. Fjala vjen nëse themi do mësojmë kinesën, nuk do mësojmë për një javë, nëse i thua vetes do mësojmë kinesën deri javës tjetër. Nuk ka për të ndodhur, edhe por nëse i thua vetes unë do mësoj një fjalë kineze
në ditë. Mbas një viti ti di 365 fjalë të kësaj, pra. Që është më mirë ta motivosh veten me gjëra të vogla, të arritshme sesa të vësh vërsa objektiva të paarritshëm, të cilët pastaj do të shfrymëzonin. Është vërtet. Sepse nuk i arrin dot. Po, e njëjta gjë pra vlen edhe pikërisht me këto historitë e vogla. Pra ty të japi një goditje shumë të vogël çdo ditë, po themi nga një, edhe ti ti shkon vet edhe i kërkon. Ndoshta se kupton as vetë që po ndryshon, po thjesht bëhen si një role model, si një model të cilët ti duhet ti ndjekësh. Blendi, së fundmi nuk e di, tek preferencat e tua kinematografike, je tek Netflix, dokumentarë, familjarisht tek. Apo u rikthesh, po themi edhe këtyre filmave goxha të vjetër që ndonjëherë na pëlqen të gjithëve ti shohim, edhe ti rishohim madje. Po, kam parë dy filma këto kohët e fundit, për shembull këto filmi Koda, që fitoi Oscar, këto. Një film mrekullueshëm, një karamele e vogël e mrekullueshme. Ai film për tu pash për shembull Nightmare Alley me Bradley Cooper. Me Bradley Cooper, da ishte një film i mirë. Filmi i mirë do thosha William Dafoe është në atë film gjithashtu, edhe është ja vlen për tu parë, por Koda ishte një film shumë frymësues. Fatkesisht nëse pyet kush fitoi Oscarin këtë vit do thoshin shpulla. E Will Smith, por fakt Koda fitoi atë natë. Po, në vërtet. Megjithatë, Oscari duhet ta themi që ka pësuar pak ndryshime rrënjësore këto vitet e fundit, edhe nuk di më, mua në fakt më duket sigurisht një lloj Eurovisioni që ka filluar të ndërhyj shumë, jo politika, po shumë gjëra të tjera, pse se politika akoma, do ndryshoj akoma më shumë. Edhe ndryshoj akoma më shumë sepse kanë vënë ca gjëra tani që filmi duhet ketë pa tjetër, domethënë kjo fillon aplikohet nga viti 2025 e lart, duhet ketë pa tjetër një personazh të kësaj race, një personazh të këtij orientimi seksual, domethënë janë vënë disa kushte në mënyrë që të marrësh Oscarin, duhet përfaqësosh të gjithë, edhe shumë nga filmat që ne duam edhe që kanë fituar, që kanë qenë Tour de Force në të kaluar, nuk do ishin bërë me kriteret e reja, sepse s'kan një personazh gay, apo nuk kanë një personazh me aksit kufizuar pa, ose patjetër, kështu që është bër pak tash si domethënë me formulë që lloj e kontrolluar. Edhe po. Një farë kontrolli e kam parë që ka pas një si thua kundërshtim nga forcat krijuese që thon hey, ta janë njerëz mrekullueshëm, ne i mbështesim në çdo mënyrë, domethënë jemi për barazinë e çdo lloji, po ju lutem arti nuk mund të bëhet nëpër domethënë të kaloj patjetër në këtë tubin, sepse pastaj e dim se ku do dal. Dhe e mira është që aftësitë krijuese të lihen të lira dhe për shembull Tom Hanks kishte thënë që Philadelphia, mbani mend Philadelphia me Denzel Washington, ku Tom Hanks luan një avokat gay që buan nga SIDA, ka qenë film shumë i famshëm vitet 90. Tani e kuptoj se sa i mbani në mod. Teksa ne nuk e kemi parë. Jam i sigurt që ka shumë shikues dëgjues që e din se çfarë është Philadelphia, kënga e Bruce Springsteen me titullin Philadelphia është nga kolona sonore e këtij filmi, pra okay. Denzeli dhe Tom Hanks në një film, imagjinoni. Ai tha që Tom Hanks sot ai film nuk do ishte bër nga një djalë straight, siç është Tom Hanks, pra do duhej që të ishte edhe një aktor gjithashtu gay që ta luante atë, dhe Tom Hanks e luajti pa qen, dhe sot me rregullat e reja kjo do të kishte zëjë bër. Të mërshme kur e mendon. Dua të di mendimin tënd pak edhe rikthehemi tani në këtë shtëpinë tonë shqiptare, Shqipëria. Tek Oda. Tek Oda, edhe tek filmat ton prodhimtari ka pasur, po nuk e di se si e quan ti, të suksesshme, të pasuksesshme, apo jemi pak fajtor dhe ne publiku që nuk e përkrahim ndoshta shumë. Pra kur kemi një premierë shqiptare në kinema, tani të themi realitetin, janë 5 veta që shkojnë. Pse ndodh kjo, Blendi? Mendon? Po shikoj, nuk e di, se unë ndoisha më i gansëm të shkoja filma shqiptare. Kur janë këto premierat? Me thënë drejtën, janë shumë pak. Janë të pakta, po ka, nuk mungojnë. Jo, okay, dakor. Domethënë këtu kemi folur shumë herë për premiera shqiptare, jo pak. Cilat nuk ndiqen. Seriale. Jo, nuk ndiqen, me thënë të drejtën, edhe pikërisht e kemi diskutuar me shumë të tjerë këtë, pra që kam përshtypjen që është edhe një lloj mosbesimi ynë ndaj regjisorëve, ndaj aktorëve mbase, nuk e di, ndaj gjithë këtyre që bëjnë film në Shqipëri. Po filmat mirë ka padur, për shembull filmat kosovar si Kosova, për shembull, Kosova është tjetër gjë. Po, Kosova është tjetër gjë. Po dua të them këtë gjë që shumë filma shqiptar bëhen edhe si filma për festivale filmi. Pra bëhen për këtë Sundance, Cannes, ku diun se ku mund shkojnë ato. Edhe komercialisht nuk u jepet mjaftueshëm vend, mendoj, nëpër kinemat. Ato ndoshta duan pak më shumë kohë, duan promovuar pak më tepër, ndoshta duan pak më vullnet mirë, qoftë nga mediat, qoftë pra siç është ky program, do të ketë edhe më shumë të kësaj natyre.
Por edhe publiku, do të thënë, unë them janë të gjitha nga pak. Nuk është se është një gjë që e shpjegon këtë gjë, por edhe publiku është më, më vjen keq ta them, por është më ignorant se sa më parë. Është është më prirur ndaj mbaj mend një mikun tim i cili ka pasur të bëjë me kineman këtu, është një kineman në qendër Tiranës. Mm-hmm. Dhe thoshte para dite e kam bërë me 2000 lek. Kjo është disa vjet më parë. E kam bërë me 2000 lek. Nuk vjen njerëj. Ne kemi film me Al Pacino dhe Robert De Niro. Edhe janë në kafe, duke fërkuar telefonin. Domethënë janë në TikTok dhe nuk vijnë ta shikojnë Kolosët e kinemas, po themi. Kështu që edhe dëshira për të parë filma ka rënë. Mënyra jemi të shmësuar pak se tani edhe pandemia na ndau nga kinemat për një kohë të gjatë. Unë do shkoj të shikoj Minions për shembull me çunin tim, sepse mezi presim ai ka parë të gjithë. Unë i kam parë përmes tij. Që gjithë dhe ai ka një 4-5 muaj që më thot do dali The Rise of Gru. Do të marri ai me vete. Do shkojmë patjetër këtë fundjavë në Cineplex. Edhe duhet një njerëj për shembull kam përshtypjen që të gjithë kemi një histori. Un kam përfunduar tek filmat, një kushëri i rim shifte shumë dhe ai më merr të gjithmonë në shtëpinë e tij për të parë filma, kështu që besoj ja ke trashëguar këtë dhe djalit kam përshtypjen këtë idenë të dashurisë për filma. E mbaj kur kam çuar për herë pak në magje, ishte i vogël, kisha frikë se mos trëmbej nga errësira. Paddington, ka është ai me Arion Paddington, ai ka qenë filmi i tij i parë në kinema. Ok, Blendi Salaj, shumë faleminderit që ishe me ne dhe sigurisht fjalët e tua në videot në videot e tua motivuese sigurisht që janë shumë me vlerë dhe na ke aty për herë. Po, nëse mund ta themi kështu anglishtes, duhet ta themi anglisht, po keep going ose vazhdo kështu, edhe se i ke rralluar këto kohë të fundit pak, megjithëse ke qenë mbase shumë i zënë. Po, jo, po, kam dashur edhe pak e saktë, është okay. Është gjë më jo shumë e përlum, po. E vërtet, e vërtet, është e vështirë për ta ruajtur këtë gjë. Blendi, shumë faleminderit, edhe po të urojmë pushime të mbarë sepse kam përshtypjen që jemi një korrik sot edhe pak nga pak po vin këto pushime. Sigurt vinin që tani. Ciao. Mirë, ikim, është Bore e cila ka gjetur përgjigjen e quizit pa u ndalur shumë se nuk kemi kohë, Ethan Hawke dhe ka fituar dy bileta për në Cineplex. Okej, okay, ndërkohë Pharrell Williams ka nisur tashmë happy, jini të lumtur njerëz edhe kalofshi një super fundjavë. Kalofshi bukur.